Një deklaratë e kryeministrit Edi Rama për kalimin me pagesë të automjeteve në autostradën Tiranë-Durrës bëri bujë gjatë ditëve të fundit. Futja në skem e arterjes kryesore të infrastrukturës rrugore në vend u argumentua nga kreu i qeverisë si një mundësi për ta mirëmbajtur në standardet e nevojshme. Kjo projekt ide nuk ka gjetur mbështetje në radhët e qytetarëve dursak, të cilët e cilësojnë të nxituar dhe të papërshtatshëm në kushtet ku ndodhet vendi. Kjo autostrada Durrës Tiranës duhet bëhet dhe rruga kombit, jo sa merë taksa edhe ke benzina, ke nafta, edhe taksa kur paguim makinat. Kjo është një vjedhje e hapun, se s'ka ku shkoj më. Se kemi edhe karburantin më shtrejt dhe gjithë Evropën. Po ju? Dhe unë të njëjti mendim, kam pensionist, s'na del kërkun me pagu, me kalu jetën, jo me pagu taksat. Në qofse do të ketë alternativë tjetër, duhet konsultohet me banorët e zonës, do ketë mjaft probleme. Sepse është njësoj sikur të bësh me pagesë një arterie të zemrës. Kështu që nuk është njësoj me të gjitha tjerat. Për mendimin tim, qeveria duhet ketë shumë parasysh të fakt. Tirana Durrësi janë një metropol. Të vjet trau aty do thotë të vjet bënë ilaçe. Për çfarë do paguim? Taksa. Jena të pakënaqur, kaq. Nga në tjetër, edhe ata që shikojnë si një hap më shumë të hedhur drejt vendeve të përparuara në botë, nënvizojnë se ky aks rrugor nuk është në parametrat e duhur për ta emërtuar autostradë. Për momentin jo. Po, sepse erë s'ka lidë dytë. Edhe ajo që është, korësit janë shumë, edhe ajo që është me defekt shumë për momentin. Pasaj, si gjithë bota, mas disa vitesh, mas përmirësimit, infrastrukturës, besoj që edhe mund bëhatë, si Europa. Në qovë se autostrada është private, detyrimisht i vjen taksa. Në qovë se është shtetërore, prapë edhe shteti ka hedhur diçka, si në gjithë Europën, autostrada paguhet. Kush ka një mendim, kush ka tjetërin, po autostradat paguhen. Por ama do t'jende autostradat, ta mamë si autostradat që ka Europa, të sigurta, që mos dali në i lopë, në i gjë tjetër. Aktualisht rruga është duke u riparuar, një ndërhyrje minimale që po realizohet përmes kontratave të mirëmbajtjes, të cilat janë hartuar në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe përfshin një total prej 1335 km në të gjithë vendin. Të gjitha deklaratat konfirmojnë se kalimin autostradën Tiranë-Durrës do të bëhet me pagesë. Pyetja e vetme shtrohet se kur?